Francës. A shikim çfarë ndodh në raste të tilla? Si procedohet, si veprohet? Nuk ka një praktik të viteve të fundit duhet thënë sa i takon kësaj çështje, por ajo që mund të analizojmë Esmeralda është fakti se në mënyrë që kuvendi të vihet në lëvizje sa i takon ngritjes së një komisioni hetimor, duhen 35 firma, gjë të cilën Partia Demokratike i zotronte dhe i kishte për shkak sepse në kërkesë janë 44 firma, edhe nëse do të marrim të mirëqen edhe faktin që pretendon Partia Socialiste pra se firmat janë falsifikuara, atëherë do të zbresim në 41 firma të Partisë Demokratike, çka e plotëson edhe këtë kërkesë për të vënë në lëvizje kuvendin e Shqipërisë për ngritjen e një komisioni hetimor. Më pas është konferenca e kryetarëve e cila e shqyrton që të paktën sipas informacioneve që ne kemi të shprehura edhe zyrtarisht nga zyrtarët e Partisë Socialiste, këta të fundit kërkojnë që të ndryshojë ligji sa i takon komisioneve hetimore dhe më pas të merret në shqyrtim kërkesa e demokratëve sa i takon ngritjes së një komisioni hetimor për çështjen McGonigal, që ata kërkojnë edhe akuzave sa i takon kryeministrit Rama dhe lidhjeve me ish zyrtarin e FBI.